në 7 vjetë të qeverisjes e Edi Ramës, Shqiptarët e kam provuar në lëkurën e tyre se ky kreministër u ka bërë veç keqë. U ka bërë keqë duke rritur taksat, u ka bërë keqë duke mbyllur vënde pune, duke i zbuar nga vëndi tyre, e mbi të gjitha duke i vjedhur. Shqiptarët i kam paguar shumë shtrejnët interesat politikë të Edi Ramës për të qëndruar në pushtetë për mes blerje së zgjedhjeve. Kam paguar shtrejnët vendimet e ti korruptive për të dhënë me koncesion dhe PPP gjdo gjë në Shqipëri. Por tani ka ardhur radha të paguajnë edhe për hakmarjet e ti personale kundër biznesit. Lufta e shpalur ndaj si përmarsit italian Francesco Beketi për arsujen e vetme se zotron të një media kritike ndaj qeveris, ndaj Edi Ramës dhe Erion Velijajt, po u kushton qytetarve shqiptar plot 109.5 milion euro. Si për shumë gjëra e tjera, premtimet e Edi Ramës se nuk do të paguajnë asë gjë, nuk do të paguajnë asë një qindarkë, për luftën e ti personale ndajt beketit rezultuan një gënjeshtër e madhe. Gjukata ndërgomtare e arbitrajit, i datë drejtë si për marsit dhe i kërkon Shqipëris të paguaj dëmin. Ky do duhet ishte momenti që Edi Rama t'jep të doreqen pasi urdri për të shkatruar biznesin e beketit dhe për të sekuestruar televizionin e ri Agon Channel edha vetëma i, Edi Rama. Danis shqiptarve u duhet paguajnë për lufton personale të redë kryministrit me një si përmarës të huaj kritik nga i qeverisës të ti janë plot 109 milion euro. Janë më shumë para se sa të dyja paketat e ndimës që qeveria u dha qytetarve gjatë pandemisë.